este rinishte një ndeshje e vështirë në fillim të minutat e para, por duke dhënë maksimumin lojtarët, duke qenë ne si një ekip mjaft e përgatitur, arritëm me rëndësi që të marrim një rezultat pozitiv. A ishtë rëndë, ku është kullë të listerit vetëm disa ditë, pasi duhetëm me të përhenjën? Po, ishte... Po, flasë edhe për aspektin psikik, sepse ju është me në gjigar nga Premier Liga, për edhe për faktin që ndeshëm me të tërhenjën një mori shumë energji fizikë. Po, ishte mjaft e vështirë, sepse në 3-4 ditë lozim dindeshje. Ishte nga ana fizike mjaft e rëndë për disa lojtarë, por prapë se prapë ne si lojtarë profesionist e dham maksimumin që atë ndeshje, si çdo ndeshje tjetër, duhet të fitohet. A mund ma thuash mua dhe publikut si ishtë ndjenja si futbolist, ti është brënda një ndeshje kundër një skuadrë si të tërhen? Ishte një ndjenjë që nuk përshkruhet me fjale, sepse ndokujt kjo ndeshje mund të t'i vijë një herë një jetë, kështu që në maksimum e shijuam këtë ndeshje. Nëse ndeshja të dha ta shijosh maksimalisht, si përshkruar momentin e golit? Po, momenti golit ishte diçka tjetër që vërtet kur u realizuaj goli, ishin minutat e para që nuk mund të besoja sepse ndodhi ajo, por ajo që ndodhi është vërtet diçka që tërë jetën dhe ta kujtoj. Që ka të thonë shokët në ato momente, cili kishtë qërë në reagimit familjes, cili ishtë komplimenti më i bukur që të marë, thjesht, apo... Po, në atë moment shokët të gjithë nga gëzimi edhe ato s'mundshin ta besojnë se çka ndodhi, sepse ai gol e bëri që 1-1 ndeshja të bëhet. Dhe filluam të ndrojmë dhe të besojmë se mund të bëjmë befasira në minutat në vazhdim. Pas ndeshjes, përveç golit që ishte krye vepër, vëmendjet marrë të rrën që i shëqërimi me yllën e Tottenhamit sonë. Të shumë kanë qenë ata që e bëfasuar për atë qëndrimin bashkë, por kjo ka një prapavi që ka ndodhur më herët. Po, kjo ka ndodhur më herët sepse kemi qenë bashkë në Hamburg të Gjermanisë, gati 3 vite kemi kalu të ajo ekip dhe nga ai moment, nga ajo kohë një femi së bashku me Soni. Të komplimentoj për gullë? Po, më komplimentoj për golin, tha thjesht ishte një super gol. Eliminim nga Tottenhamit 3-1, por po të shohësh opinionin e njerëzve, që këndia del fituës e këti dueli? Kemi atë ndjenje edhe ne futbolistët, sepse duke i marë parasysh mediat apo tifozët, që janë jashtëzakonisht kënaqur sa i përket ndeshjes, si filloj dhe si mbaroj, plus në fund edhe ne ndjemi i fitimtar. Tottenhami është një kujtimi bukur, një arkiv i Shkëndijës dhe vëmendja kthehet në kampionatin vendor, ku Shkëndija kërkon titullin e kampionit. Kemi fituar ndërkohë Pelisterin në fundjavë, na pret ndeshja me Cilexin. Si është atmosfera, çka pret Shkëndija në këtë duel? Po, ndeshja të shtunën me Cilexin, do jetë një ndeshje e vështirë, por prapë se prapë do t'a japim maksimumin, se me rëndësi janë 3 pikët. Shkëndija si synim me ka titullin kampion dhe për këtë arsye do të vazhdojmë me fitore.